Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Hëngri tremull në dit për 8 muaj, ajo që i ndolli më pas e la pa fjalë. Victoria Makon de Urex ishtë studente e shkollës e mesme vendosi të ndryshon dhe të rësisht djetën e saj dhe në të yndë në botën e modelingut, por kjo gjë u këthyën në një makët për jetën e saj. Ajo i vuri vetës që dhim të umbiste 22 kg për 2 muaj. Dieta e saj e re tremol në dit dhe uj me gaz. Viktore konsumoj vetëm një copullo ose peshk një herë në jahë. Strategia e saj funksionoi pas humbjes drastike të peshës, ajo filloj të punonte në markën më të njohur Alexander McQueen, si dhe ishte në mesin e 20 modeleve më të kërkuara. Por për disa ko ajo filloj të vuante nga anoreksian, Pulsi saj është shumë i dobët, ajo filloj të umbisht të flokët dhe gjithashtu vuante nga osteoporoza dhe pati të me ciklin menstrual të modelja. Pjesa më konfuze të gjithë situatës, të gjitha fotot e saj filluan të manipulohen. Profesionistët e fotografive filluan të shtonin peshë në kofshët dhe tek faqet e saj. Shpesh, ajo është përbalur me gjëndje shumë të keqe shëndetsore, pas përfundimit të sfilatave duke përfqirë këtu të vjeva të shpeshta dhe probleme me humorin. Në vitet e kaluara, historia e Viktorijës firmëzoj një liqë të rritë miratuar në Francë, i cili ka përqëvim të pushojë nga puna modele që janë shumë të dopta. Viktoria është një nga të paktën modele që gudzoj të fliste në lidhje më atë që qëndolli pra paskenave të botës së modës dhe gjithashtu ndikimi që ka djeta në shëndetin tuaj. Por ekspertët ka në treguar se nëse mollët konsumohen me një djetë pasur me lëndushimore, ato janë në vërtet të shëndetshme në organizmin tuaj. Si pas ekspertëve, mollët përmbaj në fibrajt të cilat në edhe në djesin në ngopjes. Si pas të dënave në veçënti, pektina e cilat gjendet me shumit të mollët, e mban të ngupur trupin për një kohë më të gjatë dhe kështu reduktoni edhe konsumimin e ushqimeve jo të shëndetshme. Kjo do të thotë se si sa më i ngopur të ndihet njeriu aq më të pakta janë në gjasat që do të teproni edhe me ngrënën e ushqimeve jo të mira. Për më tepër mollët përmbajnë vetëm pak kalori. Një kokë mesatare përmban jo më shumë se 100 kalori, dhe ky është një lajm i mirë për të gjithë ata që duan të bien nga pesha. Në një studim të kove të fundit të cilit po i referohemi i se ngrënja ose një e dy molve dhe dardave në dit, ndihmon edhe në humbje në peshes, por gjithmon duke kombinuar edhe me një djetë e kulibruar rushimore, ma adje edhe me një përçëndrim më të mirë në aspektin e aktiviteteve të fizike. Ky frut ull nivelin e glukozës në gjak dhe ndihmon organizmin të e që më shpejt, peshen e pa dëshiruar në trupin e njeriut por gjithmonë duhet të merni vitamina dhe mineralet të nevojshme për trupin. Mollët me veçanti nëse konsumohen gjdo dit ofrojnë edhe përfitime laksative për trupit. Mollët janë një frutë të cilët mund t'i marësh me vete në punë shumë e lehtë dhe për më tepër nuk kanë nevoj që të mbajnë në frigorifer. Duk e ngrënë në mollë në vënd të ushqimeve të shpejta si që janë patatinat, nuk do të shtoni në pesh, por do t'ahumbis një atë por cila është mënyra më e thjeshtë për të ngrënë sa më shumë mollë. A të mund të kombinoni me tërshër. Sugjeroj të konsumoni mollë në tërshër dhe qumësht në mëngjes dhe du të ndjeni të ngopur deri në vaktin e radhës. Ju mund të përdorni edhe një salat me mollë. Prini fetat dhe mollës dhe i shëqëroni me salatën të uaj të preferuar. Mollët kombinohen mirë me salata me bazë peshku tonë ose mish pullet. Mollën mund të shëqëroni me pullë, dhe gjithashtu ta kombinonin ushqimet tuaja të preferuara. Molla kombinohet që ditë rishë shumë mirë me mishin e pullës. Ju mund të bëni një panine me mish të pjekur pulle dhe molle dhe ta konsumoni për të pakten njerë të vetme në garniturat të ndryshme. Mollet mund t'i konsumoni edhe të pjekura. Mollet e pjekura janë në shumë të shishme dhe pregatit e në shumë lehte. Spërkadeni me pak kanel dhe futeni në furë për 25 minuta. Gjithashtu mollët përmbajnë shumë element vital për organizmin tuaj. Një mollë në ditë mbanë mjeku në largë, mirë po qfarë do të thotë kur i hanit dy mollë, me siguri janë të shëndechme më e mirë se një e vogël. Gjithashtu, ekspertët të regojnë nëse frutat përmbajnë fruktoz pranda janë shumë të shishme dhe të ëmblak. Fruktoza të ke fundit është sheqerë dhe të gjitha problemet të cilat rezultojnë nga sheqeri të e përt mund të kryojnë në ndjesit të vështirësi së trupit tuaj. Por mollët bëjnë veçanti pas janë të pashura me element vital të cilën dihmojnë edhe në fuqizimin e trupit tuaj. Mollët janë të pasur me antioksidant të fuqishëm të përkryer kundur plakjes dhe ndihmojnë në kapërcimin e problemeve të shëndetit ose parandalojnë në to. Molla është një burim i shkëllqyër i uj dhe vlerave ushqyëse, Ndryshe nga frutat e tjera, një mol rreth 100 gram përmban 53 kalori dhe është lehtësisht të konsumueshme për këto. Këti frut tjeri të mblerat ushqyese për shkak të vitaminave të shumë që përmban, por edhe falë ushqyesve dhe vlerave që rritën për shkak të elementve që a e i ka në veçën ti. Në një kokër mollë do të gjeni 2.1% të fibrave veçanërisht pektinë dhe fibrë shumë të të për organizmin tonë. Mollët janë të pasur me antioksidant të fuqishëm dhe të përkryer kundër plakjes, dhe ndihmojnë në kapërcimin e problemeve të shëndetit ose për t'i parandaluar ato. Mollët janë gjithashtu një nga dhe të ushimet që ndihmojnë në tretjen e dhjamit, Ndaj dhe ngrënja e një mollë e 15 minuta para ngrënjes do ju ndihmoj, për të ngopur dhe do ju bëj të hani më pak. Kjo është një ashtu e shumë efektive për t'ju ndihmuar të mbisni peshë. Mollët përmbajnë e e cila është një orë për ndihmën dhe kjo gjithashtu ofron një ngopje që gjatë për një kohë më të gjatë. Për mbrojtje në kockave studiuesit francesë gjetën se flavonoidi që vajtur flori vizin, është gjetur vetëm në molë dhe mund të mbrojë gratë në fazën e postmenopauzës, osteoporozës dhe mund të risët dëndësin kockore të kdo. Molla është një burim i shkriqyër i ujtë dhe vlerave urshqyese. Ndryshe nga fruta të tjera, molla rreth 100 gram përmban vetëm 53 kalori dhe është lehtësisht e konsumueshme për këdo. Mollët janë një nga 10 ushqimet që ndihmojnë të me tretje në dhjamit, ndaj edhe ngrënja një mollë 15 minuta para mëngjesit, do ju ndihmojnë të jeni më të ngopur dhe të hani më pak. Kjo është një mënyrë shumë efektive për të ndihmuar që të umbisni në peshë. Mollët përmbaj në pektin e cila është e një për ndihmën që ofronë trupit tuaj. Një studim i kove fundi të fundit të regojës të veqlit me hastmë që pinin lëngë mollë në bazë ditore, vuanin më pak se ata që nuk pinin lëngune mollës, dhe gjithashtu molla ofron edhe përfitimet të tjera në shëndetin tuaj. Një studimi i Universitetit Cornell zbuloj e se ku në mollë mund të mbroj qelizat dhe trurit nga dëmtimet të radikalev të lira që mund të qojnë në sëmundin e Alzheimerit. Pektina në mollë ullë dëllën ose kolesterolin e keqë, njerëzit që hanë dy mol në dit mund të ulin kolesterolin e tyre më shumë se 16% në dit. Kërkimet të tjera të regojnë nëse pektina në mol ule reziku në problemeve të zorës të trash dhe ndihmojnë në mbajtje e një traktit të shëndechëm të tretje së ushimi. Ullëntimet ka në gjithur se, ushqyërja me ekstraktin e lëkurave të molës dhe të ullë me 57% reziku në problemeve të mëlqis. Konsumimi molëve ullë nevojën e trupit për insulin dhe mund të ndihmoj në menagjimin e diabetit si pas Health Today. Vetit natyrore të acidit në modë ndihmojnë në për të mbajtur të pastër dëmbë dhe frima juaj uaj mba një aromë më të mirë. Kur ju animol, fibra të pastra mund të pastrojnë në dëmbët, ndërsa vetit antivirale të frutave mbajnë në bakterje dhe viruset larg nga ju për të pja e një mollet gjithashtu stimulon prodhimin e përshtymës në gojen të uaj, e cila ndihmonë në reduktimin e prishjet së bëmve dhe ull nivelin e bakterjeve në tru. Konsumimi i mollet ndihmonë në parandalimin e problemeve të zorës të trash, dhe kështu mund t'ju japë më shumë përfitime, si pas një studimit të kryer në vitin 2005 nga shkenstarët Amerikanë. Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë, të mosës vëndësoj në këshillan nga mjeku juaj, ose ofruesi i kujdesit tua i shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake ndërve primet, madje dhe efektet e tyre negative në shëndet. Pas i da të gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tuk.